fjallën të dy ekipet urmane të tabela. Ta shohim se cili nga ekipet do t'a gjej fjallën e parë më shpejt. Tani ju njoftoj edhe për shkronjën e parë. Gjani është ai cili do të shkruan. Dhe Flora. Të dy ekipet janë gati, ta presin vetëm edhe countdownin. Përqendrim. 3, 2, 1. Kjo lojë ka 10 pikë. Loja starton. Shkronja e parë është M. Atëherë kanë filluar ekipet me shkronjën e parë. Shohim se kush do të jetë më i shpejt. Milot. M, Marlboro. Mercedes, a çamë kam? Mercedes. Janë shumë afër ekipi aktorëve që të zbuloj të trija, vetëm duhet të ta prekun gongun sa më shpejt. Të bën Flora brenda 15 sekundave. Flora, shumë shpejt e shtypi gongun, nuk priti as një minut. Filmi Merlin, sporti mundje, qyteti Madridi. E çfarë sporti auto... mundje? Mundje. Po po e rregull tash, cili është vetura? Auto Mercedesi. A ju ka tregu e nisi? Raundi i parë për ekipin e aktorëve. Përgjigjet e sakta i kemi edhe dy raunde. Na më spari nuk e ditëm që më, me nuk që bë. Okej, atëherë i keni edhe dy raunde tjera. Dy raunde. Veç tuje më. Shkruaj më atë merr një. Atë se bëhet mirë. Ja, po çfarë këtu? Shkruaj atë tjera. Raundi i parë në favor të ekipit tre personazhet. Tani kemi raundin e dytë. Shkronja është K. Kosova K. Fillojnë garuesit i qenë 4 kategorit me shkronjën K. Trojmë se kush do të është më i shpejt. 3 kategori kanë përfunduar aktorët. Edhe të 4-tën, trojmë kush është më i shpejt, është Gjani. Gjani e shtypë gongun i pari. Cili u konë të shkru? Gjani e ka shtypur i pari. Trojmë cilat janë përgjigjet. Kush më të shkru? Gjani i pari ka shtypur. Filmi Kolonat, sport kickbox, qytet, kavaj, autovetur, kia. Kickbox, veç pak, ja, një moment. Nuk përshu kickbox tu, kick. E pak ma, që shku shkru në që atë? Po, kejt. Gjithë s'ka duke të sakt. Rezultate është 1-1. Ajde. E kemi edhe randën e tretë. Mirë, po, para që t'ilojmë randën vetëm e një gjë shumë interesant. Eja, bon, falë. Kur të merë shkru një pëshamu K, me thonë edhe një emër, njerit, se disha K, G. Jo, jo. Ja, të nëzojmë na. Kësi kalli. Vetëm pak ju kësha lutë kamerës. Jo, pak, filmi, qëfar keni shkruar? Karate Kid. Karate Kid, ndërsa ju e patet? Kolona. Kolona. Kolona, shumë interesant zëna i ra që ka lujt e filmi Kolona. Ndërsa e ka shkruaj tër Karate Kid. Ka lujt ashtë shumë filma edhe si kujtohet të ka lujt. Ne kujtohemi të në. Jeni gati? Po që s'kime lujt. Shish një sekund. Në rras që është na i shfaqe baleti, a mundet me i këtë filmi e ajo? Në filmi baleti, s'kifter, a mundet me edhe... Jo. Po ka të filma që në me qatë. Baleti është kategori në vetë. Po filmi baleti, taj filmës. A filmi nëse ka nëjë film që thirët baleti, okej? Gati jemi edhe për raundin e tretë, 1-1 këtë rëndë është vendimtar për këtë lojë, për qëndrim. Shkronja është kjo. Dë, drama, dë. Atëre kemi nisur me kohën, trojmë se kush është më i shpejt për të izvulluar të 4 kategorit me shkronjën dë. 50 sekunda dërë në fund për të dyja ekipet, trojmë kush është më i shpejt. Kanë betur pak sa të habitur të dyja palët, deri sa aktorët e kanë vetëm edhe një për të zbuluar. Shuni qëtësi u lutë në publikut, qëtësi. Këta janë ata duhet të zgjedhim. Vlora e ka zbuluar dhe është i kongën. Filmi Debatiku. Filmi ma i mirë i Shqipënisë. Djemë dhe vashkullar antarë të idejës komuniste, shkojmë. Duarthyrje. Duarthyrje nuk është sport. Duarthyrje sot... është sport. Nuk është. Duarthyrje... Vesh vazhdojmë dhe rinë fund. Është sport. Duarthyrje duart. Përsëri të duart. Po është gorë. Po jo
Osh brada edhe ka federat në vetë, do ku? Në bot. Sport. Përsëritje. Loja duhet përsëritje. Përsëritje. Sunaj. Sunaj. Jo, jo. Loja. Nuk është e publikuara ajo shumë pa gjendim atë lojë. Nuk është sport. Sport është. Është më shumë atraktivitet apo çfarë më thon? Atraktivitet. Është sporti ku atraktivitet më po, kjo është sport. Jo, sinqerisht. Mundi më hi në Google çfarë. Jo, do të thëni sport. Sport është. E përsëritim lojë. E Osunaj. Sport është, ja mund ta. Ai shka. Nuk është sport. Nuk është sport, jo. Nuk është, as shohu nuk është sport. Pra, jemi me rezultat 1-1, na ka mbetur edhe raundi 3, raundi vendimtar, ta shohim se kush do të jetë fitues i kësaj gare. Shkronja është S. Shkronja së shkronja arshme, derisa ka filluar koha 1 minutë për të dyja ekipet. Qetësi, ju kësha lutë publikut, qetësi. Kalojnë 10 sekundat e parë, shohim se kush është më i shpejt për t'i zbuluar. Këto është ekipi balerinëve. Kësë është taj, s'ko odhidi me qodhje. Publiku! S'ko odhidi. Po dia, Duarte është sport, edhe ja pra ka. Kjo është diçka prezantoj me Simon më pas. Sigurisht. Është shumë konkrete. Ta shohim edhe rezultatin. Çka është? Këtu e kem një filmin Super 8. Sporti skem, qytet Sarand, autovetur Seat. Dhe ai a pirzoi durt, apo do durt. Mi ka thuar sport, ose sport. Vitoria e takon ekipit tre autorëve. Bravo! Gjani arriti më shpejt e gongo. Kjo loj i ka 5 pik. Bravo!